Ja, Jo, nuk ka shkati. njo. Ani, ani, dhe pojnë atë rej lewi edhe. Po, ale një atë rej lewi ajle, kush i meri mi? Kish pa kalli ani najsen të rej. Super, vala i nga kun strupni. Te zja malzone, nuk e di sa peshki i kom hongë. Hajt bre, vish pëllu malësure, që po më thëni O, teze. vala, më si tojbe tezë që i ka hongë, vokin matë mërë të tezë, i thotë no. A di shkopu ma? A di se ka dhe teze të reja? Një Po, shok e po, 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 po
bre, më si bënë. Atë. A, diçka e ka mundë një tje, zë e minë e ko jemi. Po A, ti diçka. ka bukuri një shuk i tem, o zot, o si Ua, lëk. bella. A, di që shkohë të zë e minë. A, diçka e kam të zënë vesë. A, pa, 2 metra e rato. A, di që kur ipi me porqof me shkondë. Ice, hello. Po më çore, çka thon ai sentrej? A gjimbusi. Sen, valoj me dvitra, ka jo, a kini qit nëj video të reja nëj Po sena. ne video i na të ndres një ketë që ka kina ditën me bu, se i na kom pak, gje kina pot në pushim djallin e kom pot. Jo pe i na kom E? e i na kom srungë, da shta kendaj për srungë, na kendaj dhe nere. Jam me të ungë peshkej. Unë e hapsh në gjojnë atë veqishin. Ka du synin. Hej, kush ja ka hik followin për qitina? Ja ka hik blukin. Po e të zja malë, po e malë qore, he ke dorën për vësniki, se s'për një smirë. Prit janë shti që të pasant, një truma nalë të qëtë vëshninki. A, shti, e ne mos si thoi mo tezë, o, hajvan. Po pa, arroj se mu kam së Unë goja falem ty. E ne mos tezë tezë. Hali, ploqeni 25 lukë, ari, mora o njerës. Ty ishë mërë 2400 vetë se një ploqeni, ja? Marë tja dë njërës. Morë. Oj, na kolurem që s'pë. O, ku në të ku në ata. Mush në kejtë që tonë me tezim. Ai gjelëzën, ai kuku. O, Oj, agim. Marcona, apo më galdhon bali pëse mundët që ka shumë me të vizlatoj. O, jam lë me njërë. Minir, jo, Marina, E s'paka. ka shti krim të nxere. Po, edhe të ngjyra këtu blu. Shiqir si s'ka në gjej. Ama, besoj që nuk Ja, kokon. ja. Besoj që nuk kokon në tren, ndi. Ska? Besoj që nuk kokon është lume në tren, ndi. Plo, që. Ja, A, ja, beshë parë gjo gjove. është të konen shume. Në gjosht, Në gjosht, të shine gjosht, bëj. Teze, pas ka të gjerën e move. Jo, kanë gjosht, thash, në gjosht, të në shumë. Ore, bune, nuk thash në gjosht, se si shtot. Thash ka në konë e shtu me ploqa në di. A, në tre, apo thuk. Teze, pas ka fortërën e move. O, e kena posë neshë dhe vloj ke ka dal. Dal, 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 ujnë on prej del. Që shkë kjo muzika? Mos nëjë sa të SSD. Dë një që e di në TikTok me Dal, palën që dal, dal, ujnë on prej del gjomi, A, mizela. vakë, nëjë pak, të një pëtojnë e menatë Mi njëra pak. sove dhe një sopër e një laj. Na, pin një mëllet dhe ka një orat në atës. Ka një 2 orë që të një satë e gjimë se e në aftobus po kina me shku mëse për studion shmaj. Mira, e kini praktik në jërë. Praktik? Praktik. Po, Por dit, u lodhën, dojnë me mdojnë të rodhën dollë. Mirë. I kum qitë mental dhe i kum shlaj fit me kep. Pas në shlapit. I kum Une, por e mo. une në trotë mafë kum mori një këci. Pa, para më ne të të vaksinat që shtë na jopin neve. Po, be, na elmojnë. Ja, s'kini pa jo dje, ma se dhe unë e këmë përjetu këtu, sa në të jua. Krejt! A më s'ka thonë? E tash kërë ja këni nisi në botë famshëm, a shishe ëndra Kush të torë prej... luamë nga.
Po na si na bombe të famshëm, po unë i jerëm të famshëm. Do e ko për X5-shën të qisha, shishane. A, kërë të X5-shë përshinë, unë e një... Po, njerës për 5, për 5. Jo. Du të mëre për 5. Mune ti të të ndrazëshin për me shku unë. O, gjelon, ku ta ko për shku në X5-shë. Rëbjë, o, hëllë me të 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 Faleminderit tuni Hedije Leila, shumë shumë. Hajde, hajde, hajde këtë bashkë. Këtë bashkë. Hej, ka gja një luje madhe jeni të e bo. A, a jeni kisa unë në vend? A ma, mësë për ju banë problem në juve e vendi? Jo. Unë për vendi... Unë falni. Unë për veti kërë këmë posë një big match, e këmë po me event. Po? Dhe tash, unë jam kohë qatë kohë shumë e fort. Po? Edhe këndërshtorja, u kone fort, po se di që ka i ka gjejet, giftirat e me krejt janë kohë blëkum. Po e di, po janë kohë blëkum, së kanë dyshë morë. Krejt me fokë të më kanë qua... Janë kohë, ju, me fokë të më kanë qua. Janë kohë blëkum, edhe plus nuk i lejoj ke me orë në live temen, e po këpëtën? Po. E po, ndi ne po. Po. Po, po, po. Munet me a bloku e eventi për mës me hi në live t'ju vend. A po këpëtën? Hej, ku janë që do? Ku janë që të qëtine, që të këllure? Mara, faleminderit, Malcore, faleminderit që po na kallëzon për këtë pikmoçin. Faleminderit që po na kallëzon për këtë sër. Jo, mas tani, njerëz, krejt shkoni regjistroni te eventi. Ama inshallah nuk Big Mountain. Inshallah nuk ju bllokuat në hisense, valla, kë eventi pak është problem. Po po të pas pëngrin ka. Së mund është me e i ka? Së mund është me e i ka? O, mara, ja, ja. Në të këtë me e vendi. A, pëse së besoj që nga blokon? Ishtë ola, jo, vëlla. A, mo, që më ka ndodhë, dhe në me po të ka zëj. Hello, kusa. Hej, a keni ju kështë kusa me prej borën? Po, mëri. Lula! A, di farë së prej? A di farë spray me spray me gjurë? Ku, që gjithë ju këmë tutë kësës. Lule, lule njerës, gutu, gutu! Hajde, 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 këtë bashkë. Hajde, hajde, hajde njerës, gutu, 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 gutu! Hajde, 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 hajde! Hajde, liem. Pere të ka pak të shumë. Amrate. One gjithë ju këmë tutë kësës, e dhe qysh, kur të bojnë kështë, dhe qysh, sukër. Jo, në mësie për joa.